Si rezultati administrimi të menjëhershëm të informacioneve të siguruara nga inteligjenca policore për një rast të veprimtarisë kriminale të shitjes në doza të lëndve narkotike në qytetin e Durrësit, specialistët e këtij sektori finalizuan mega operacionin Tempulli. Nga kontrolli në automjetin e një shtetasi në lagje numër 1, shërbimet e policisë gjetën sasi të lëndve narkotike të dyshuara si heroin dhe kokain, si dhe mjete për përdorimin e tyre që posedoheshin nga personi. Lëndët dhe mjetet u sekuestruan si prova materiale bashkë me automjetin dhe celularin. Pas hetimeve procedurale, u arrestuan në flagrancë shtetasi me inicialet, KA 31 vjeç banues të Gramsh. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Durrës për veprimet të mëteshme.